Viti, të viti, të viti, të viti, zotri, më dëgjo. 100% të viti, dhe kam e vite, 100% investimit viti. Kur është marrë kontrata koncesionare, ka thënë që do investoj x euro, ka investuar 30% të viti. Atëherë, në që se se jeni përgjirë, nuk dini për të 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 Shumë të keqe se një tufë e makina më rrethuan, kështu rreth rrotu sikur ishim ne kriminalët, në fakt doli që brutë strukturoi kriminali ishte këtu. Me gjithë respektin për punën tuaj dhe të gjithë punonjësve tu, kudo që punon këtu, se nuk keni ju asnjë përgjegjësi për vjedhjen dhe për korrupsionin. Unë kërkoj vetëm që ju mos bëni barierë për ta mbrojtur vjedhjen. Ky është shqetësimi. Atëherë, për mediat e pranishme këtu. Ashtu si kurse mund shifni dhe patjetër. Dëshirën ju ashtu. Për mediat e pranishme këtu, dhe për këtë dojtë ka ardhur. Sot arrishtëm në konkluzionin, ashtu si që në e tha zonja Pelaj që në komisionin e timon, që këtu nuk të jetë internet. Ashtu si që në e tha në fakt edhe raporti kontrolit lartë të shtetit, që këtu nuk ka internet. Ashtu si që kemi marrë këtë kontratë në kësionare dhe dy raportet të kontrolit lartë të shtetit, mund të ketë dojatisje, mund të ketë akacje, mund të ketë kodra në pem, mund të ketë çdo lloj gjëje, por procedura për cilën kjo kontratë koncesionare është kryer. Dhe fakti i 135 pagesave nga Thesari Shteti për 35 milion euro, sot këtu nuk po kryer. Djali, drejtuesi teknik, më shumë gentiles, po na shpjegon se këtu kryhet një proces për menaxhimin e mjeteve, i cili është profesional dhe është bazuar mbi standarde ndërkombëtare, por faktikisht kjo kontratë koncesionare që ne na intereson dhe në mënyrë korruptive, sot për ne si komision hetimor nuk po zbatohet. Ajo që ndodhi në Tir që nuk ka incinerator, po ndodhet në Tiranë, nuk ka incinerator. Ka një proces që ndodh në Lancil, që ndodh edhe më parë në Lancil, që po ndodh sot në Lancil, po nuk ka proces incinerimi. Unë ju falënderoj, neve do vazhdojmë me djalin edhe për po. Ti je duhet të theksoj që ndryshimi prapa gazetarë, të pak prapa. Ku është në fazën ndërtimi dhe jemi brenda fatit vetë njerëz me fjalë. Ne do pyesim tani, ku është vendi që do vendosen implantet e incinerimit të lotës? Ku mund të shihni është hapur dash për gradin bazamentit të mirit për vendosjen e përpunimin në implanteve fizike të prodhimit të energjisë, sipas gradit të punimeve, jemi në fazën e punimeve civile dhe jemi duke alimentuar me